si shkojnë gjërat? Mirë. Mirë. Shumë mirë shkojnë. Kjartë për mamin, sa? Po, pa tjetër. Në trego pak. Faktikisht, ideja është rrugëtimi im ndodhi kur isha 4 vjeç, kur huma babain tim, dhe ishte një rrugëtim shumë i vështirë. Edhe... Nga se humbi jetën babi? Babi nga një infarkt. Edhe... Nga infarkt? Pa, pa. Dhe unë e kisha shumë të vështirë humin e tia. Gjatë rrugëtimi tim, ishi me gjyshin dhe me gjyshen, mami ishte shumë e re. Dhe pastaj, mami do të tyrojsh të shkëputësh për në Vlorë këtë dajot. Sepse... Ju jetonit në Tiran? Ne jetonim në Tiran, po me gjyshin dhe me gjyshen, e ta kishë numur djarin edhe nuk është se kishin të vështirë të rritë mershim edhe me ne. Kështu që ishte një problem shumë i madhë që ne do të tyrojshim të shkoshim këtë dajat në Vlorë. Kur shkum këtë dajat në Vlorë, mami prapë kishte të vështirë, unë kisha të vështirë për shtaqa. Me ato kushte, pastaj i prezantuan njerëkun. Pas sa kohësh mami u lidh me dika? Po, mbas një 6 vjetësh. Mbas 6 vjetësh? Mbas 6 vjetësh. Po, e kisha shumë problem që të bashkojsha me njerëkun. Në vërtet? Po, shumë. Mami... Isha mësuar me gjysh dhe mam. Me këto dy isha mësuar në jetën time. Ndërsa një njeri tjetër, jo. Një njeri tjetër e kisha shumë të vështirë. Bre në i përpjekje për ta pranuar, apo? Jo, duke luftuar pak edhe me gjyshen e mami që nuk doja që të bashkjeton dhe të bënde, po kushet ishin që... Ti nuk doja që mami të bashkjeton të me njerëkur? Jo, nuk të doja. Në doja që ta kisha vetëm time. Mami të ka vetëm ty fëmi, po? Vetëm mua, unë jam djali vetëm. Po njerëkur? Njerëkur ka dy fëmi, ka dhe një gos tjetër. Mami kur shkoj... Jetoj edhe me fëmijët e njerëkut? Po, mami ka qenë edhe një mbështetje e atyre, sepse i ka rritur dhe ka dhënë shumë me energji dhe shumë vuajt edhe me ata. Ti nuk jetove dot në shpinë e tyre, jo? Jo, nuk jetova dot. Nuk u përshtatë atë. Nuk të ngjiste? Nuk më ngjiste fare. Po, si takoheshe me mamin? Po, shkoja, unë kam jetuar në Vlorë, edhe në Vlorë dhe në Tiranë, dhe në Vlorë dhe në Tiranë. Kështu që ne marrëdhënie t'i kemi pasur. Helios, ndërkohë, çfarë ndjeje ti që mami nuk kujdesej dot 24 orë në 24, si shkujdesej për ty dikur, dhe ta një jetonte me fëmi të tjerë të një njeriu të huaj për ty. Po, ishte vështirë, sepse unë përsa do, nuk është se ndjeja atë dëmshurin, ndoshta për njerëkun, po prapë sa do ishte vështirë ta kapshe jetën, me vështirësi shumë të vështira emocionale, jo ekonomike, se ato i kam pasur deri diku të mira. Po prapë duke u përpjekur dhe vetë, ja kam dalë. Ndërkohë, stabilizove një marrëdhënie shumë të fort me gjyshin. Me gjyshin. Gjyshi ka qenë një support imi gjatë gjithë kohës, në të gjithë karierën time. Dhe ka ardhë në çdo lloj momenti për të më supportuar, për të do të pranë ku bëja shkollën në Vlorë, më vinte, merresh me shkollën time. Sa në ato, si ishin ato të rindë, ne ishim rritur me ato organizimet, me parti, me gjëra. Unë i kisha qef që i këto suportimet me këngëtarët, me shë që në atë kohë atëre. Gjimnazin ku e bërë? Gjimnazin e ka bërë një 4 vjetë në Vlorë dhe pasaj ka marrë në Partizan Tiran. Dhe pas Partizanin? Pas Partizanin ka bërë Akademinë e Arteve për skenografi. Për skenografi? Së më të rrishtë e shumë. Pse kur shikon këtë mrekulli këtu, si mund mos të të tërhejsh? Kjo është super gjë, po nuk më të rrojqë më shumë këto gjërat e mija. Cilat janë gjërat e tua? Gjërat e mija janë gjërat estetike, parukeria që mersha, me organizimet që mersha, këto më të rrojqë më shumë. Dhe këto u futa në rrugëtimin tim.